Lidershipi i Partisë Demokratike letër antarëve të Këshillit Kombëtar, kryesisë dhe ish deputetëve për strategjinë e komunikimit. Rama po përdori ish funksionar të Selis Blu. 5 persona arrestohen pas ngjarjes së ndodhur mbrëmjen e djeshme në spitalin e Fierit. Në pranga edhe autori që qelloi me armën e policit duke plagosur 2 persona brenda urgjencës. Rritet me 500 lekë çmimi në treg, qytetarët ankojnë se mishi është kthyer për ta në mull të ndaluar. Kasapët shkak taksa të shtuara, por edhe mungesa e furnizimit. Sulmi ajror i ushtrisë amerikane vret 40 ekstremistë Al-Qaedës në zonën e Idlibit në Siri. Reagon ashpër Rusia duke akuzuar Washingtonin për prishjen e armëpushimit. Balaj dhe Lenjani kërkojnë të aktivizojnë si titular në ndeshjet eliminatore të Euro 2020 me Francën dhe Islandën. 2 futbollistët mesazh trajnerit të reja me gola në Austri dhe në Zvicër. Përshëndetje të gjithëve, ky është edicioni kryesor i lajmeve në Radio Televizionin Ora. Unë jam Leftion Peristeri. Lidershipi i Partisë Demokratike u ka dërguar antarëve të Këshillit Kombëtar, kryesisë dhe ish deputetëve një dokument të plot ku jepen porosi në lidhje me strategjinë e komunikimit. Televizioni Ora disponon shkresën ku flitet për sondazhet dhe Partia Demokratike rezulton në rritje dhe qeveria në rënje. Letra përmend emra gazetarësh dhe mediash që sipas Partisë Demokratike përdoren nga kryeministri Rama. Po ashtu Partia Demokratike u bën me dije strukturave të saj se ish funksionar të kësaj force politike po përdoren nga qeveria. Televizioni Ora ka zbardhur një dokument që Partia Demokratike i dërgon strukturave kryesore si ish grupit parlamentar, Këshillit Kombëtar, kryesisë dhe të gjithë organeve të tjera në çdo nivel, ku i sqaron për atë që e quan propagandë të qeverisë dhe i udhëzon për mënyrën se si ata duhet të reagojnë. Dokumenti është shpërndar në datë 23 gusht, ndërsa në të thuhet se nga data 20 shkurt, kur Partia Demokratike ka djegur mandatet, investimi më i madh i qeverisë është propaganda dhe tentativa për të përçarë opozitën. Për këtë qëllim, në dokument, Partia Demokratike thotë se kryeministri Edi Rama ka bler mediat kryesore në vend duke përdorur paratë e korrupsionit dhe krimit. Selia Blu përmend me emra mediat, por dhe gazetarët të cilët sipas saj ndihmojnë qeverinë në propagandë. Në letër thuhet se propaganda e qeverisë ka 2 qëllime: të frenojë rritjen e besimit tek opozita dhe Partia Demokratike, të shfokusojë vëmendjen nga skandalet qeveritare. Partia Demokratike ju bën me dije strukturave dhe faktin që sipas saj Rama ka bler dhe po përdor edhe ish funksionar të Selis Blu. Për të arritur këtij qëllimi, Edi Rama u investua fuqishëm në blerjen e deputetëve të Partisë Demokratike dhe të opozitës, kandidatëve në listat vijuese për deputet dhe bashkë me disa prej tyre, vendosi të përdor hapur kundër Partisë Demokratike disa ish funksionar të Partisë Demokratike që shpërdoruan besimin e demokratëve. Partia Demokratike udhëzon funksionarët e saj që me nisjen e sesionit të ri politik të shmangë shfokusimin nga kauzat kryesore opozitare dhe publike, duke refuzuar ato që i quan pseudo-debate. Të hënën në orën 18, Parlamenti nis sesionin e ri. Ligjvënësi socialist dhe deputetët që morën mandatet e opozitës do ta nisin punën me 8 dekretet e presidentit, i cili në muajt korrik dhe gusht të riktheu për rishqyrtim një seri ligjesh. Nga ana tjetër, opozita do të rikthehet në protesta e krahas kësaj, do të parashtrojë alternativën e saj për drejtimin e qeverisë nesër. Parlamenti do ta nisë sesionin e ri në datën 2 shtator në orën 18, duke riaktivizuar në këtë mënyrë debatin për krizën politike që ka hyrë në muajin e 8 të saj. Seanca e parë për sesionin e ri do të miratoj programin dhe kalendarin e punës, ndërsa do të jetë mbushur edhe me dekretet presidentit, i cili këtë verë riktheu për rishqyrtim një seri ligjesh, kryesisht marrëveshje financiare për investime infrastrukturore. Presidenti u refuzoi socialistëve ligjin për Akademinë e Shkencave, ligjin për miratimin e kontratës koncesionare për rrugën Orikum-Llogara, kontratën koncesionare për ndërtimin e rrugës Milot-Balldren. Gjithashtu presidenti në muajin korrik i riktheu kuvendit për rishqyrtim edhe ligjin për koncesionet dhe partneritetin publik-privat. Të njëjtin fat kishte edhe kodi penal, i cili i qëndroi për disa vite në sirtaret e kuvendit, deri kur opozita u zvendësua me deputet të rinj, të cilët i dhanë konsensusin Partisë Socialiste. Presidenti Ilir Meta ka refuzuar gjithashtu edhe ligjin për zhvillimin dhe planifikimin e territorit, dispozitat e të cilit lidhen me praktika të ngjashme me atë për ndërtimin e teatrit të ri. Gjithashtu, me nisjen e sesionit të ri parlamentar do të riciklohet edhe debati president-qeveri, për faktin se do të nisë nga puna edhe komisioni hetimor për shkarkimin e presidentit Meta.
ndërsa opozita, e cila në muajt e verës i la protestat, duke u fokusuar në denuncime të rasteve korruptive, të pretenduara apo të zyrtarëve socialist të lidhur me krimin, ka intensifikuar takimet. Në Selim Blu, takimet e kryetarit Basha janë shtuar ndjeshëm jo vetëm me aleatët apo bashkëpunëtorët e tij, por edhe me faktorin ndërkombëtar. Protestat do të jenë sërish arma e fortë që pritet përdor opozita për largimin e qeverisë, ndërsa paralelisht do të parashtrohet edhe oferta e opozitës për nesër në qeveri. Partia Demokratike dhe aleatët e saj ende nuk kanë përcaktuar një agjendë të qartë, ndërsa mbetet e paqartë ajo çfarë do të ndodhë me Shkodrën, por edhe me 13 tetorin si datë të dekretuar nga presidenti për zgjedhje vendore. 5 personat plagosur është bilanci i një sheri të nisur fillimisht në Levant Fierit mes dy familjeve, Braçe e Zhapaj, që më pas përfundoi me të shtëna me armëzjarri në spitalin rajonal. Një person i familjes Braçe i ka marrë armën policit të patrullës në urgjencën e spitalit dhe ka qelluar baban e vëllezërve Zhapaj. 5 persona u arrestuan, ndërsa ngjarja ka çuar në Fier edhe zvendos drejtorin e përgjithshëm të policisë së shtetit, Tonin Vocaj. Një sherr i nisur për motive banale në Levant të Fierit mes dy familjeve ka degeneruar në përplasje dhe në korridoret e spitalit rajonal të Fierit. Fillimisht konflikti ka nisur mes familjeve Braçe dhe Zhapaj. Për pasojë janë dëmtuar me sende të forta dy vëllezërit Aldi dhe Gentian Zhapaj. Nga kjo ngjarje janë plagosur me mjete prerse Klajdi Lama, i cili ka kryer dhe ndërhyrje kirurgjikale, si dhe Erlind Muçaj. Të 4 të plagosurit u dërguan në spitalin rajonal të Fierit për të marrë ndihmë mjekësore, por dhe aty situata degeneroi sërish. Sipas policisë, në urgjencën e spitalit, një prej shoqëruesve të dëmtuarve i ka marrë armën e zjarrit nga brezi punonjësi të policisë, i cili po ndihmonte për të futur në urgjencë të plagosurit. Pasi ka marrë armën, ai ka plagosur një prej familjarëve të palës tjetër, shtetasin Aleksandër Zhapaj, babai i dy vëllezërve Zhapaj, të plagosur në Levan më herët. Pasojat e ngjarjes janë të dukshme edhe në muret e urgjencës. Pas asaj që ndodhi në korridoret e spitalit, forca të shumta policie bllokuan dhe hyrjen e familjarëve të plagosurve. Menjëherë në spitalin e Fierit ka mbërritur edhe zëvendës drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, Tonin Vocaj. Për këtë ngjarje u vu në pranga 5 persona, Daniel Braçe, 21 vjeç dhe Gazmend Braçe, 22 vjeç, të dy banues në Levan, të cilët akuzohen për veprat penale vrasje me dashje mbetur në tentativë dhe goditje për shkak të detyrës të punojësit të rendit publik. Shtetasi Daniel Braçe dyshohet se është autori i plagosjes me armëzjarri, i cili është kapur dhe arrestuar në orët e para të mëngjesit të së dielës. Po ashtu arrestuan për vrasje me dashje mbetur në tentativë dhe mbajtje pa leje armëve të ftohta edhe babe bir, Aleksandër dhe Aldi Zhapaj, banues në Ferra, si dhe një tjetër shtetas me inicialet EK, 32 vjeç, banues në Vlorë. Në cilësinë e provës materiale u bë sekuestrimi një armë gjahu, 2 mjeteve prerse dhe 3 automjeteve. Sa i përket gjendjes së të plagosurve në spitalin e Fierit, mjekut thonë se janë jashtë rrezikut për jetën. Kemi 5 persona, 2 janë në reanimacion dhe të 3 persona tjerë janë në pavion. Jashtë rreziku, nuk ka asnjëri që rrezikon jetën në mënyrë imediate. Njëri nga pacientët është intervenuar, ka bërë operacion, kishte një plagë në bark, por që u ndryi për një herësh nga mjekët kirurgë, u dominua si rast, ka marrë dhe një plagë në gjak. Pacienti tjetër kishte po një plagë shpusë që nuk ishte detyrueshme të interveni sepse kishte lateralisht pa prekur organet brenda peritoneale. Për hetimin e kësaj ngjarje, me urdhër të drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit, në vendngjarje kanë shkuar edhe specialistë të drejtorisë së standardeve profesionale në polici, për të verifikuar veprimet e punonjësve që ishin në momentet e para në urgjencën e spitalit. Një trafikant shqiptar u arrestua në ishullin turistik të Mykonosit në Greqi pasi në banesë u gjet mbi 1 litër lëndë fort narkotike, e njohur edhe si shurupi i përdunimeve. Ndërkohë në Igumenic, qeni antidrog i policisë gjeti në makinën e një shqiptari rreth 15 kg marijuan. Në Tiranë, policia arrestoi pronarin e një lokali në zonën e ish-bllokut, së bashku me administratorin dhe kamarierin, pasi shpërndanin kokainë për klientët. Një 26 vjeçar nga Shqipëria u arrestua në ishullin Mykonos, i akuzuar për shpërndarjen e substancave të rrezikshme. Policia ka dhënë vetëm emrin e shqiptarit, Aleksandër, i cili punonte pranë aeroportit të ishullit turistik grek. Forcat antidrogës mbritën nga Selaniku dhe gjatë kontrollit në banesën e 26 vjeçarit gjetën mbi 1 litër lëndë të quajtur me iniciale GBL, e cila njihet ndryshe edhe si shurupi i përdunimeve. Ky solucion përdoret kohët e fundit në barat e ishullit të Mykonosit për të krijuar rritje të dëshirës seksuale dhe gjendje ekstaze. Përdorimi i saj është bërë shkak për një rritje të menjëhershme të denoncimeve për përdunime
duke dëmtuar imazhin turistik të zonës. Policia greke tha se shqiptari ka përfituar shumë të mëdha parash, pasi çmimi i lëndës është i konsiderueshëm. Këto pamje i përkasin një tjetër operacioni antidrog në kufirin shqiptaro-grek në zonën e Igumenicës. Qeni Avra zbuloi 15 kg me 500 gram marijuan në makinën e një 22 vjeçari shqiptar, i cili u arrestua. Ndërkohë në Tiranë, policia ka kryer 2 operacione kundër shpërndarësve të drogës. Pronari, administratori dhe kamarieri një lokali në zonën e Ishbllokut u arrestuan pasi u shpërndanin klientëve kokainë. Në çastin e ndërhyrjes, policia ka prangosur dhe një klient të lokalit që po merrte dozën e lëndës narkotike. Gjatë arrestimit, kamarieri ka hedhur në tokë një kuti shkrepseje, brenda së cilës u gjetën 4 doza kokainë. Në një operacion tjetër, është vënë pranga shtetasi me iniciale AH 45 vjeç, i cili po lëvizte në rrugën Prokop Mima me motor, ku gjatë ndërhyrjes policisë ka hedhur në tokë 2 kartopiceta, brenda të cilave kishte lëndë narkotike të dyshuar e llojit kokainë, të cilën do ta shiste tek klientët. Kontrolli në banesën e këtij shtetasi ka gjetur dhe një sasi tjetër prej 306 gram kokainë. Gazeta britanike Daily Mail shkruan për vrasjen e avokatit shqiptar Ravi Gura, i cili u ekzekutua në Elbasan në mars të këtij viti. Në artikull citohen kolegë të viktimës që thonë se janë friksuar nga ngjarja. Sipas medias londineze, në shtetasi britanik që mbronte në procese gjyqësore element të krimit të organizuar, mund të jetë ekzekutuar për shkak të humbjes së gjyqeve ose nga rivalët e klientëve të tij. Një avokat britanik që përfaqësonte gangsterët shqiptar është qelluar për vdekje pasi humbi disa çështje penale të profilit të lartë. Kështu e nis tabloidi britanik Daily Mail artikulli në lidhje me ekzekutimin e avokatit Ravi Gura, 50 vjeç, i cili u qellua 3 herë në kokë në një lokal në qendër të qytetit të Elbasanit në mars të këtij viti. Vrasja e ndodhur në Shqipëri shkaktoi një val shoku edhe në qytetin Hertfordshire, ku në shtetasi britanik, Ravi Gura jetonte me gruan e tij Nina dhe 2 vajzat. Më herët avokati vrar ka punuar si përkthyesi home office, por vitet e fundit kishte përfaqësuar disa gangster shqiptar në proceset gjyqësore, disa prej të cilave i kishte humbur. Një avokat shqiptar i cili kërkoi të mos identifikohej, tha për gazetën Daily Mail se vrasja e Ravi Gurës ka shkaktuar frikë tek të gjithë kolegët e viktimës që mbrojnë kriminalët. Ne nuk jemi të sigurt për t'i përfaqësuar personazhet e krimit. Bandat kriminale veprojnë duke kaluar kufit. Nëse ata vrasin avokat në Shqipëri sepse humbasin një çështje, ata mund t'i vrasin avokatët edhe në vende si Gjermania dhe Anglia, ka thënë juristi i kontaktuar nga media britanike. Daily Mail shkruan se vrasësit e avokatit përdorën një makinë të vjedhur, e cila u gjetë djegur, ndërsa shton se pas ngjarjes nuk ka asnjë të arrestuar. Gazeta e lidh vrasjen me profesionin e viktimës, duke theksuar se ai kishte mbrojtur dhe vrasja mund të ketë ardhur nga humbja e gjyqeve, por edhe nga grupet rivale që kanë dashur të përcjellin një mesazh klientëve të Gurës. Ai ishte vendosur në Britani në vitin 1990 me gruan e tij dhe më pas fitoi shtetësinë britanike. Fqinjët e përshkruan atë si një njeri miqësor dhe familjar. Në shumë prej dyqaneve të Tiranës, 1 kilogrami zhviçi kushton 900 lek nga 850 që ishte disa muaj më parë. Rritja e çmimit pranohet jashtë kamerave nga kasapët, por edhe nga qytetarët. Edhe pse një produkt me vlera të rëndësishme ushqimore, mishi po mungon në tryezat e konsumatorëve shqiptar. Shkak është bërë rritja e çmimit, ndryshim që pranohet jashtë kamerave edhe nga kasapët. Në shumë prej dyqaneve të mishit në kryeqytet, 1 kilogram mish viçi kushton 900 lek, nga 850 që ka qenë disa muaj më parë. Kasapët arsyet e rritjes së çmimit të mishit i lidhin me mungesën e mallit në treg, por gjithashtu dhe me taksat e shumta që duhet të paguajnë. Qytetarët thonë se po konsumojnë shumë rrallë mish pasi e kanë të pamundur ekonomikisht të përballojnë çmimin e lartë. Rrallë mori, ne jemi pensionistë sa del hesapi. Po sa është 1 kilogram, sa e merr? Po është 900 aty. Mishi në fakt duhet, nuk është problemi se s'duhet, i di çka do të bëj. Se fundit edhe pa mish hamere, nuk kuptoj, më mësune. 1 kilogram ju sa e merr? 8.000, 8.500, mësane, tash shkon 9.000, ka përshkuar 9.500, një ke përpara. Ku kemi ne pensionista me që ta marim? Përballueshëm nuk është, po ashtu e kanë pasarin ata. Madje një pjesë e tyre e kanë zvendësuar mishin me produkte të tjera më të lira. As po marrë fare më shumë han kofsha pule njerëz sa edhe ato të kalbrat janë frigorifer. 2 herë për vitrie për një fest, s'marr mish fare. S'kam. Marrim një pul, një peshk, sardele, ku t'jetë ma lirë.
por përveç çmimit, shqetësim ngrenë edhe për cilësinë, ndaj kërkojnë më shumë kontrolle. Tu bën abuzime. Pse bën abuzime? Se s'ka kontroll. Mishi është frikë. Është frikë se tani bëjnë manipulime të ndryshme. 1 kilogram mish viçi varion nga 700 lek në markata deri në 950 lek në dyqane. Sipas një raporti të Eurostat, Shqipëria rezulton me çmimin më të lartë të mishit në rajon. Shqipëria është një nga vendet që vizitohet edhe për turizmin mjekësor. Kirurgu plastik Vladimir Filaj në një intervistë për Radio Televizionin Ora tha se gjithnjë më shumë shtetasit e huaj, por edhe emigrantët shqiptar po zgjedhin vendin tonë për të ndërhyrë në pamjen e tyre. Shqipëria është kthyer në destinacion jo vetëm turistik, por edhe për operacionet apo ndërhyrjet plastike gjatë 5 viteve të fundit. Kirurgu plastik Vladimir Filaj tha se gjithnjë më shumë shtetasit e huaj po zgjedhin Shqipërinë për të përmirësuar pamjen e tyre, kryesisht përmes heqjes së dhjamit dhe rimodelimit të hundës. Ka përsish 4-5 vjet që në Shqipëri ka goxha të huaj që vinë. Besoj që shfrytëzojnë përveç faktit për kirurgjinë plastike dhe estetike, shfrytëzojnë edhe pak për turizëm, për ta vizituar Shqipërinë. Thithja e dhjamit është një nga këto ndërhyrje, rinoplastike pra bërja e hundës është prapë një nga këto ndërhyrje. Edhe liftingu apo bërja e gjoksit është po nga këto ndërhyrjet që janë të kërkuar. Për mjekun, kjo zgjedhje e shtetasve të huaj, por edhe emigrantëve shqiptar vjen si pasojë e çmimit të favorshëm që Shqipëria ofron. Çmimi është shumë konkurrues në Shqipëri në raport me vendet e tjera të rajonit ku jemi ne. Sot në Shqipëri ka vërtet mjek shumë të mirë. Si shqiptar ka dhe të huaj që vinë, që operojnë, por kryesisht unë po flas për pjesën shqiptare. Filaj tha se së fundmi edhe meshkujt shqiptar kryejnë ndërhyrje kirurgjikale për të përmirësuar pamjen e tyre, ndërsa tendenca është kryesisht në rinoplastik dhe në rimodelimin e veshëve. Prindrit shqiptar ndikohen nga faktorët politik dhe historik në përzgjedhjen e emrave për fëmijët e tyre. Por sociologun Gzim Tushi, ky fenomen ka qenë i pranishëm gjithmonë pasi nuk kanë munguar as fëmijë shqiptar me emra pushtuesish të huaj. Ndërkaq vitet e fundit, prirja për të vendosur emra të huaj ka rritje. Shqiptarët duket se janë një ndër popujt që ndikohen më së shumti nga faktorët politik dhe historik në vendosjen e emrave të fëmijët e tyre. Në një vëzhgim të emrave të vendosur ndër vite, rezulton se në vitet 1900 deri në 1940 emrat më të përdorur ishin Fatime, Hajrie, Marie, Sanie dhe Skënder, me prejardhje turke. Ndikimet e pushtimit Osman në Shqipëri kanë lënë një ndikim shumë të fortë në emrat, të cilit i ndjejmë edhe sot. Edhe gjatë kohës së pushtimit në Shqipëri ka pasur çuditë të mëdha emra që janë lidhur me sundimtar të caktuar. Për shembull, në Shqipëri ka pasur nga viti 43 shumë që kanë vënë emrin Hitler. Dhe pastaj kanë kthyer Hito kura Hitleri, dhe pastaj kanë kthyer Tito. Më pas izolimi në diktaturë solli unifikim të emrave të fëmijëve në bazë të emrave që lejoheshin të përdoreshin. Atëherë ka pas një libër që ka qenë doktrinar, një libër që ka qenë i detyrueshëm, ishte në gjendjen civile dhe për të vendosur emrin e një fëmie do hapje faqet e atij libri të gjë ku aty kishte natyrisht emra të tillë siç emrim, gëzim, dëshira, dashuri. Por gjatë viteve të fundit emrat më të preferuar janë Noel, Roel, Aron, Amelia, Arja, të frymzuar nga personazhet e huaja. Prirjet ksenocentrike të qytetarëve shqiptar janë shumë të shprehura, veçanërisht në radhët e emrave. Parapëlqimi për emrat e huaj, largimi gjithmonë më shumë nga emrat shqiptar, ka bërë që nga viti në vit të mos e kuptojmë se në cilin shtet jemi sa herë që takojmë një fëmijë, një të ri, një të re, të lindur në këto 30 vitet e fundit. Ekspertët sugjerojnë që prindrit shqiptar të jenë më të kujdesshëm në vendosjen e emrave për pasardhësitë e tyre, kryesisht në rastet e bashkimit mekanik të emrave që shpeshherë sipas tyre rezultojnë pa kuptim të mirëfillt. Ushtria amerikane vrau në